Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas Meteoalb. Parashikohet rritje e vlerave barike si pasojë e masave ajrore më të ngrohta në origjinë perëndimore. Kjo do të sjellë mot të kthjellë dhe të ngrohtë në bregdet dhe zonat e ulta, ndërsa kthjellimet dhe vranësira të shpeshta do të ketë në zonat malore. Gjatorëve të pasdites dhe në vijim vranësira do të shpeshtohen në të gjithë territorin shqiptar. Temperaturat e ajrit do të vijnë të larta si në mëngjes dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 2 gradë Celsius deri në 21 gradë Celsius. Erët do fryrë lehtësi në tokë dhe në det, duke arritur shpejtësinë deri në 25 km për orë, nga drejtimi kryesisht jug perëndimor. Për pasojë në brigjet detare do gjenerohet një dallgëzim i ulët. Ne të jemi tani me motin për ditën e hënë në vendin tonë. Sipas Meteoal, do vijë qarkullimi i masave ajrore nga perëndimi i Europës në vendin tonë, duke kushtozuar mot të kthjellë dhe vranësira të lehta dhe kalimtare. Ku më të dukshme vranësira do të paraqiten në zonat veriore dhe verilindore, megjithatë nuk priten reshe. Parashikohet që orët e mbrëmjes së natës të mbeten në ndikimin e motit të paqëndrueshëm, ku do kthjellimi do të jenë prezente në të gjithë Shqipërinë. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje me 1 deri në 2 gradë Celsius si në orët të mëngjesit ashtu edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 3 gradë Celsius deri në 22 gradë Celsius. Erët do të fryrë lehtë dhe mesatare me shpejtësi 30 km për orë nga drejtimi perëndimor dhe jug perëndimor, duke sjellë në brigjet detare një dallgëzim 1 deri në 2 ballë. Por si do të jetë moti për nesër në kontinentin evropian? Sipas Meteoalb, aktivizimi i një qendre të fuqishme ciklonare prej disa ditësh në qendër të kontinentit do të sjellë sërish kushte të paqëndrueshme atmosferike në Europën qendrore, si edhe rajonin e Baltikut, të cilat do të mbizotrohen nga vranësira dhe reshe të dendura shiu dhe dëbore. Pashtu me reshe të konsiderueshme shiu do të paraqitet Europa jug perëndimore dhe veriu i Italisë. Në ndikimin e motit të kthjellë dhe temperaturave të larta do të paraqiten nga dishulli i Ballkanit, brigjet e Egjeut si edhe brigjet e detit të zi. Pashtu me mot të kthjellët por të ftohtë do të jenë nga dishulli skandinav si edhe Europa lindore. Ndërkohë shikues, ky është edhe moti për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër.